Gjerë në lullet e rinis, gjeto bashmui kishtë mbushur dheun me trimrit e ti. Kishtë vrar trumba e gërsira shmali dhe kishtë mundur shumë armiqtar dhur nga deti e kralia. Gjithë krahina me jutbinë në krye, i këndonin trimrin e bujarin. As një i huaj nuk gudzonte të shkelte të grabiste kufin të krahinës. A i, i lufton të armiqt bashk me të 30 kreshnikët e ti. Gjeto bashmuit i kishtë ardhur koa të martohej. Një dit, sa po zbardhi drita radjeli majave, mui i hypi gjogut, kaptoj bjeshkët e zbriti kralis të zërë nuse. Zuri atë që i patën lëvduar, një vash të bukur shumë, të fisme e zanatore, ashtu si që duhej derës e ti. Pastaj, mui u këthyë në jutbin e mblodhi 300 dasmor, të gjithë miqë të besës, të 300 ndritnin e vetëtinin, robet i kishin të harta dhe shpatat krejt të harta, të gjithë ishin zotërin të rinj, përveç ati i plakut thinjak që do t'i printe në të shkuar e këthyër. Ky plak ishte Dizdar Osman Aga Dora Vet, që vinte i dyti në qetë pas gjeto bash mujit. Mui u thot dasmorve para se të nisë në krali. Dëgjoni o krush dasmor, kur të dilni maj bjeshkës, do të gjeni trimrize të mëdha. Aty, ruhuni, kini mendjen, mos ulni të pushoni, se në ato vende, silën rotull tri zana hidërake, mund të qëlloj që zanat mrizojnë mrizeve, apo fladitën gurrave, dhe do zemërohen, pastaj atos do lën as kënd të kaloj gjallë. Kështu, i porositi mui i dasmorët. Këta e dëgjojnë dhe japin fjallën se do të bëjnë siç u thot ai. Kur zbardhi drita, dasmorët shaluan mirë kuajt, nisën me këngë buj për në krali, të marrin nusën. Kur dalin maj bjeshkës, përmendin porosin e mujit, presin me njëherë këngën, u zbresin urt kuajve, i marrin për dore, ecin të eshtur nuk ulen as kund, as gurrave për të pirë ujë, as hijeve për të mrizuar, po shkojnë drejt te miku. Kështu kalojnë shëndoshe mirë dhe zbresin në krali, në shtëpi të krushkut. Ky i pret mirë, ushtron të hanë të pinë, i nxit të defrejnë. Kënga e valjas gjatin gjerë në mesnat. Kur zën të fikën yjet e të zbardhe dhe bardha drit, dasmore të ngrihen, vishen e ngjishen, marrin nusen e nisen për në jutbin. Kënga nuk e ndalin askund, o shëtin malet e lugjet nga gazi tyre derë sa arrin ato trimrizet e mëdha. Aty, kujtojnë porosin e mujit, presin këngën, pushojnë zërat. Po ja që thot plako thinjak Dizdar Osman Aga. Pa dëgjoni o krush dasmor, unë kam qënë shumë herë krushk, e kam kaluar shpesh këtej me nuset e re. Në këto mrize kemi pushuar, jemi fladitur, u kemi zbritur kuajve, kemi valuar, nuk na kanë dodhur kur ndo një gjë e keqe. Pra, filloja një gazit. Dasmoret u zbresin kuajve, nisin valen e valojnë. U shtojnë bjeshkët nga gazi i tyre, pa pritur, plas një uturim që të kallë të merrin, në mes të krismave të fishkollimave, dalin fluturim si trizanat hidërake, nxirrin ty me zjarr nga goja, turren drejt dasmorve. Sa të mbyllesh e të hapër syt, ato të trija i bëjnë krushit gur bjeshke, i ngrin kuajt e i bëjnë cungje rahu. Bunat se madhe vdekje, majat nuk kërcasin, era nuk fishkëllon, nusja e mujit mbetet vetmitare, vetëm ajo ka mbetur e gjallë. Zanat hidhen, e kapin për krahu dhe e dërgojnë në shpele në tyre, thellë në bjeshk, e mbajnë robin që t'u gatuaj, t'u mbush uj dhe të mos pushoj në asnjë moment. Vazhdo në videon e radhës.